Vala rënë se inflacionit për të tretin muaj radhas i lidhe ndjeshëm me faktorët e brendshëm dhe të jashtëm, sipas ekspertëve të ekonomisë. Prodhimi vendas i kombinuar me forcimin e lartë të lekut ndaj monedës europiane, sipas ekspertes së ekonomisë Romina Radonjić, janë dy faktorët kryesorë të cilët ndikuan në treguesin e zhvlerësimit të parasë në gusht. Sepse kemi një rënje të inflacionit, është fakti që kemi në nënshmimin e euros. Kemi një ndikim tepër të madh nga importi, mbi 70%, dhe nënshmimi i euros, pra forcimi i monedhës vendese, i bën mallrat e importit më të lira. Duke bërë këto mallrat e importit të lira, i bie që çdo konsumator shqiptar të blej produkte me çmim më të lira dhe si pasoj, inflacioni është ulur. Pavarësisht rënjes, ushqimet që zënë pjesën më të madhe të buxhetit të një familjeje, por dhe shërbimet në hotele, kafene e restorante, vijojnë të mbeten të shtrenjta. Sipas Radonjić, kjo lidhet me bumin turistik, ku kërkesa e lartë për konsum përkthehet në një normë më të lartë inflacioni. Veli i përgjithshëm i çmimeve nuk është aty ku duhet, pra është larg, le të themi, dhe objektivit të Bankës së Shqipërisë, sepse objektivi i Bankës së Shqipërisë që para një viti ka qenë që inflacioni të shkoi 3%. Ndërkohë që për produktet bazë ne akoma mbetet një inflacion i lartë. Pra diku tek një inflacion diku te 7.8%, cila rëndon buxhetin e familjeve shqiptare. Megjithatë, mendoj që nëse ky inflacion do të jetë sërish në trendin rënës, atëherë do të kemi një ulje të mëtejshme të produkteve bazë që do të ndihmojë akoma më tepër familjet shqiptare të dalin. Por gjithashtu dhe niveli i turizmit, qoftë turizmit të brendshëm dhe turizmit të jashtëm, pra ardhja e turistëve të huaj ka bërë që barë dhe restorante të kenë çmime të larta për shkak të kërkesës të lartë që kanë për siç thamë, për shkak të zhvillimit të turizmit. E ndalur të karburantet, Radonjić thot se çmimet vijojnë të mbeten të shtrenjta, por krahasuar me një vit më parë ku një litër arriti mesatarisht në 260 lek, është reflektuar kjo rënje. Në programin buxhetor afatmesëm 2024-2026, qeveria pret që inflacioni të rikthehet në nivelin 3% brenda këtij viti.